Përshëndetje shikues të nderuar, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin e Kosovës. Me ftesë ministrit të Mbrojtjes Armand Mehaj pasnesër në Kosovë, do të arrijë për vizitë generali amerikan dhe miku i madh i shqiptarëve Wesley Clark. Lajmi është bërë i ditur nga ministri Mehaj përmes një postimi në Facebook. Ai tha se general Clark do të pritet në nivelin më të lartë ceremonial ushtarak dhe atë të protokollit shtetëror dhe do të pritet nga të gjithë liderët më të lartë shtetëror. Nga shtatori në dhomat e specializuara në Hag pritet të nisin gjykimet e para, por në rastin ndaj Thaçit, Veselit, Selimit e Krasniqit, procedurat ende nuk janë në fazën paraprake. Pavarësisht kësaj, gjykata speciale planifikon që nga fundi këtij muaji të shkojnë në pushimet e verës për më shumë se 2 javë. Jurist e shoqëria civile kanë kritikuar prokurorin në Hag për shkak të bashkëpunimit të dobët me mbrojtjen. Vazhdojmë tutje. Përderisa kredet e UÇK-s po vazhdojnë të gjykohen në Hag, shteti sërb po i nderon të dyshuarit për kryerjen e krimeve në Kosovë. Së fundmi, me medalje është nderuar Goran Radosavljevic, personi kryesor përgjegjës për vrasjen e 3 vëllezërve shqiptar me nështetësi amerikane që kishin ardhur në Kosovë bashkë me batalionin Atlantiku, Yll Mehmet dhe Agron Bytyqi. Sera Dolevic ishte i dyshuar kryesor për vrasjen e vlezrëve Bytyqi e kishin konfirmuar edhe nga familia, përderisa një gjë të till e kishte pranuar edhe vet presidenti sërb Aleksandar Vučić. Kryeministri Albin Kurti do të insistoj edhe në takimin e radhës në Bruxelles për 4 propozimet e tij të cilat i paraqiti në takimin e parë me Vučićin. Deputeti i Lëvizjes Vetvendosje, Fitore Pacolli, thase presin që 4 propozimet e dhëna në takimin e parë Serbia t'i marë seriozisht dhe të vazhdo tutje. Mirë po, këto propozime janë cilësuar nga shoqëria civile si jo realiste për të ecur për para në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Më shumë se 3 vjet pas miratimit e demarkacionit me malin e zi, që ishte kushti fundit për liberalizimin e vizave nga Bashkimi Evropian, kosovarët ende nuk po mund të shfrytëzojnë këtë të drejtë themelore. Shkak për këtë po vlerësohet se janë disa vende anëtare të cilat nuk kanë gatishmëri të japin dritën e gjelbër për Kosovën. Ndërkohë partitë në Kosovë po akuzojnë njëra tjetrën për zaritjen e këtij procesi. Vazhdojmë me informacionin nga fusha e shëndetësisë. Qeveria u ka bërë thirrje qytetarëve të kualifikuar të grupeve me prioritet sipas planit të vaksinimit që të regjistrohen dhe të aplikojnë për vaksinim në kohën kur vendi ynë ka pranuar edhe mbi 180.000 doza të reja të vaksinës. Ministria e Shëndetësisë tërheq vëmendjen se cila do kategori e qytetarëve që merr mesazhin e njoftimin për vaksinim me rastin e paraqitjes në qendrën e vaksinimit sipas vendbanimit të tij duhet të ketë me vete dëshmi për kategorinë se cilës i përket. Të nderuar teleshikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Do shihemi sërish me informacione të reja këtu në RTK në edicionet e ardhshme. Mirupafshim.